Djali i skenaristit dhe regjizorit Kujtim Gjonaj ka publikuar një mesazh të ndjerë për babain e tij, i cili u nda nga jeta më 28 shkurt si pasojë e infektimit me COVID-19. Teksa e quan babain e tij një idhull, Gendi Gjonaj shkruan se ai kaloi shumë peripeci shëndetësore, por nuk arriti që të mbjetonte. Kujtim Gjonaj, babai im, idhulli im, ndëroi jetë qetësisht në spitalin Shefqet Ndroqi, kaloi me dinjitet shumë peripeci shëndetësore, shumë vështirësi jetësore, dha shumë në jetë me dijen e vet, humanizmin, vlerat e pamata, por me 28 shkurt u nda nga kjo jetë, shkruan djali i tij. Edhe kryeparlamentari Gramoz Ruçi mëngjesin e sotëm ndau një mesazh ngushëllimi për skenaristin e njohur Kujtim Gjonaj. Krenaria artistike e Tepelenës dhe Shqipërisë, shkruan Ruçi. Gjonaj ngriti në art thjeshtësinë e bukurinë e jetës, ka shkruar kreu i kuvendit në mesazhin e ngushëllimit për familjarët e Kujtim Gjonajt.